kam hartuar unë për shumë shkronja F, nuk është urtë ta them, E kuptoj. nga 1400 fjalë që ishte në fjalorin e 80-s, 1470 ndoshta, s'e kujtohet mi shifra tani, Po. shkoi Fjalë të 3915. cilat fillojnë me Fjalë shkronjën që F. fillojnë me këtë shkronjë, me shkronjën F. Dhe vura e re që sa e pasur është gjuha jonë dhe sa të varfër jemi ne me gju, nda gjuhë sonë. Do ta flasim edhe atë. Ju Është, pyes pak cila shkronjë ka patur më së shumti në numra janë flas. karakteristikë ato, P-ja, B-ja. P-ja, A, P-ja. P-ja, P-ja. Pra ne A-ja, kemi disa M-ja, shumë fjalë të po, cilat fillojnë me P, me me P. A dhe me M. Me M, ka dhe nëjë tjetër së, Po mirë, gradim. qartë, flas ato të cilat Po, të vinë më së të vjen po. tashmë ndërmend. Këto janë shkronjat që marrin më shumë vend dhe ka më shumë fjalë në gjuhën shqipe prej tyre. Dhe gjithë kjo punë